Shpeve më rojën dhe është e fort. Kur gjithë mendojnë se fillojnë dorëzohet, unë jëmë të indje këto mendime, punën e vëmërojë sot e dini kush e bën, e bën gjykata. E bën gjykata? Gjykata, sot ne shojmë se gjykata është e vëmërojës. Partizuar. Në shifë një gjdo shtetë normal, ajo që ndodhi në parlament, do të ishte terrorizëm, grushtet ose diçka. Gjykata e uli nivelin, thë pjesë marrë e ndonë, në atë turmë. Jo, nuk ka, ende nuk ka. Edhe ato dy. Dikun tjetër do ishte ashtu. E shife, tentativë vrasje vetëm debilet nuk e panë. Pa. Edhe debilet e panë se ata njerës nuk hynë qëtisin aty. Ato kishin target. I kishin njerëzi që duhesht të eliminohen. Edhe ato njerës i kërkuan. Edhe tjerët që mirëshin pjesë, ndimojshin këtë mënyrë. Deputetet e qelin derën. Policët i lejojnë. Policët tjerë i orientojnë. Juridikisht, mendoj, për juridik, për politik, të është, kjo është kjo. Mirë, po, pse funksionon vëmëroja? Gjithë e ullën nivelli.